Të tjera detaje kanë dalë në dritë sa i takon dosjes Metamorfoza, ku janë të përfshirë një sërë emrash të njohur të botës së krimit. Ajo që bie në sy është fakti që për eliminimin e kundërshtarëve të tyre, Fisi Bajri është gati të kryejë një atentat, madje pas një ceremonie mortore. Bëhet fjalë për ceremoninë mortore të Indrit Rajës, nipi ish deputeti socialist Rahman Raja, i cili vdiq nga COVID-19. Në këtë ceremoni do të merrte pjesë edhe Dorian Duli, të cilin e donte të eliminuar Behar Bajri. Më datë 21 gusht 2020, Alex Ndreka informon prek kodrën që Dorian Duli do të jetë nesër në varrimin e Indrit Rajës. Informacion ky që kodra ja ka përcjellë Behar Bajrit. Ky i fundit kontakton Astmer Bilalin dhe i kërkon që të bëhet gati për realizimin e vrasjes, pasi në varrimin e Indrit Rajës do të ishin Dorian Duli dhe rivali i tyre tjetër Ibrahim Lici. Bajri njofton edhe Pëllum Gjokën për planin. Më datë 22 gusht Alex Ndreka, që kishte njohje me Dorian Dulin, merr pjesë në varrim dhe njofton prek kodrën për faktin që Dorian Duli ndodhet në ceremoninë e varrimit bashkë me Ibrahim Licin dhe Gent Stafilin. Ai jep informacion dhe për veshjen e Dorian Dulit, por nuk fikson dot automjetin me të cilin lëviste. Behar Bajri përgatitet për atentatin kur Duli dhe Lici të jenë duke u larguar nga ceremonia e varrimit, por për shkak se nuk është i sigurt për automjetin, nuk e realizon vrasjen. Ai shpreh se ka anuluar atentatin me qëllim që të mos vrasë njerëz të tjerë. Pas dështimit të atentatit, ato kërkojnë ndihmën e vrasësit me pagesë Nureddin Dumani për të ekzekutuar Dorian Dulin. Qa them unë e qa thua ti o vla, unë du mjetët, ti thua organizatori, po nuk do t'a filin ky në fakt, dua të vrasim dorin e shuaj në kusho. Këtë të heqim për është edhe ky t'a filin me këtë, do t'i vrasim të dy, pagesa është për një, i thot Dumani në një nga komunikimet një bashkëmundori të tin. Nureddin Dumani vrasin e Dorian Dulit ja ka kërkuar Bardhyl Mavraj, i cili i premton se do t'i jap informacione për Talo Qelën, të cilin e donte të vdekur Dumani. Qofsh me jetë vllaj, inshallah vetëm mirë gjoj për ty. Nëse bëhemi me bë punë dhe me ndihmën njëri tjetrin, nuk do të zhgënjehesh. Sa i përket atij Talos, me thënë drejtën unë nuk e njoh personalisht, s'kam asnjë info se s'më ka interesuar, por me pyet miqë shok mbase del diku. Konkret është puna e këtij dorë që folëm, shprehet Mavra në një bisedë me Nureddin Dumanin. Më tej Bardhyl Mavra i kërkon Dumanit një takim, por ky i fundit i thotë se do të ishte më mirë të takohen kur të mbaroj punë. Po më vla takojnë, për thash takoj Ismail Qemali me Isa Boletinin me flamun në dorë, ta kisha hek të dorin, të vi me faqe të bardhë, i përgjigjet Dumani. Në kuadrë të dosjes Metamorfoze janë arrestuar 8 persona dhe janë shpallur në kërkim 9 të tjerë, mes të arrestuarve janë biznesmen, emra të botës së krimit, si edhe drejtues të lartë të policisë.